Tash kthehemi libre te paralajmërova zjarr bujorin këtu që do të vijë në studio e tash veç ka orë. Domthon snaqitin rën këtu është kosht koordinator i projekteve në organizatën e Teja, tash janë të organizuar edhe panairin e librave për fëmijë që veç e ka filluar po. Po. Mërkurën. Festivali dhe panajri i librit për fëmijë. Panajër, po dhe festival, kërkoj fali. Jo, s'ka gjë, po... Qarë musafiri, s'më la me ka bu, fa në dirë. Ma mirë... Jo, po, është pikë rënsif. Se edhe shikust kishe menu që është panajër, panajri organizohet zakonisht për shqitje, dhe risof edhe shpit botuse i promovojnë librat e tyre, dhe risof festivali e diska tjetër. Kjo është kombinim i të dyjave, do me thonë... Kjo është fest e librit. është fest, po, nuk është veç shqit bleri, është po. Edhe argëtim e zbavitje për fëmi. A ka pas shumë libra që ka pas në veçantë në festival? Ka shumë libra, ka, ka edhe shpi botuse, janë shpi botuse prej Kosovës, Shqipnisë dhe Macedonisë Veriu, cilat kanë ardhë me librat e tyne që i kanë botu për fëmi. Po. Edhe për pas kësaj kemi edhe shumë aktivitete. Do me thonë, sot është dita e tretë që përmbat festivali dhe panajiri librit për fëmi. Edhe gjdo orë e festivalit, do me thonë, prej orës 10 deri në 6, gjdo orë është me nga një aktivitet. Po. Do me thonë, kemi aktivitete prej organizatave edhe institucioneve partnere, cilat jënë të organizu aktivitete me fëmi. Po. Për pas kësaj edhe ka edhe ka pas edhe takime me autor edhe me aktore, me ftyra publike, cilat do me thonë qëto aktivitete kanë qëllimin që fëmijëve me i tregu që edhe njerës që i shojnë televizion lexojnë edhe po, kanë qef me lexu. Mirë shumë, ka pas shumë tha që ka pas shumë botus, dhe i me 6 të orës gjatë në sheshin Zaja Paraziti. Këtë në herë di që librat për fëmijë zakonisht i kanë shkruajtë të rritunit, tash për shkak dita ditës, shumë ma shumë fëmijë që po angazhohen në shkrim, ma shumë jëmë, do më thonë, shumë e thonë, vetë botime, auto, shumë self-publishing, shumë e thonë, auto botime, pithojmë. Do më thonë që i botojnë vetë librat, a ka pas edhe në festival, shumë fëmijë, autor. Jo aq, po tash organizata e Teja i mund disa programe edukative për fëmi. Po. Një prej tyne është edhe shkrimi kreativ për fëmi. Po. Ku fëmit pjesëmarrës ndjekin një kurs të shkrimit kreativ me mentorin ton, edhe në fund i shkruin disa tregime, dhe me thonë mësojnë qysh me shkruj, asparim, ma ne i shkruin disa tregime, edhe kësaj here e kemi bo një përmbledhje të tregimeve të cilat i kam bo fëmit pjesëmarës në programin ton, edhe e kemi bo një liberth. A nuk është liber, është liberth. Liberth, se është ma i vogël. Ma i vogël, edhe është pe i fëmive, edhe kjo kam u promovu në festival. Oke, kam u promovu të më fëmë? Kam u promovu të djelen. Të djelen. Djelen është dita e fundit, apo? Dita e fundit, po. Oke, mirë, parashkimin se keni shumë të kesh, du më dhënë, sot veç ka pak të rejshura, po prapë se prapë besoj që aktivitetet vazhdojnë edhe sot. Aktivitetet vazhdojnë... Kur tha edhe njerë prej 10-ve derin? Prej 10-ve derin 6. Derin 6 në sheshin se erë parazitin Prishtin. Në amfiteatri sheshin, po. Po, aty poshtë. Aty për mundet, nuk mundet një ujtë. Ja, nuk ja hushin. Nuk është amfiteatri aty, bile bash shumë afër sheshit, do më thënë, gustit të zajrë pa jezitit. Ka muzik, ka aktivitetet ndryshme, po mirë, sot është të premtet, ka është edhe nesër, stundën, edhe të djelen, normal mundën edhe mi ble librat, apo? Ja, sysh, po. Librat janë edhe në ka lirim. Po, okej, që e ka të më thënë e veçantë? Po, ka zbritje. Qysh përdo këtë interesimi, soj për këtë librave, a jo në ma shumë të interesu më print me mble libra për fmi, apo edhe fmit përdo këtë që i dojnë librat, se është një ndjenë, një përshtypje së përdi sa është e saktë, së më duket shumë, për ndoshta dhe është, së që këna lezu dhe na shumë të dhejtat, në dhejtat, se
ndoshta i kishim pas punë bamit, kishim lexuar më shumë. Po prind gjithë thonë, ah, jo, edhe të rritunit thonë fëmijët s'po lexojnë sot, jo interneti, jo telefoni, jo ajo. Edhe në telefon mundesh me lexu, po që është përshtypja jote në këtë aspekt? Po, pe çka kam vrejtën e të i qenë aty, është se është të dyjat. Se tash, fëmijët që jenë pjesë marës, këta fëmijë jenë pri shkollave, për shembull, që jemi të i pa tash. Edhe jenë, do me thonë, kemi organizu vizita. Kemi planifiku vizita të organizume prej këtë shkollave të Prishtinës. Edhe tash kanë ardhë, për shembull, Dje kanë ardhë, Elena Gjika ka ardhë me 300 zonësa. Apo, a? Po, tash, edhe prind të që kanë kalu ose që i kanë pru fëmijët e tyre, edhe ata të ble libra, po edhe fëmijët, do të thonë, ka qenë interesimi të dyja palme. Mirë shumë, do të thonë që po interesohen edhe që ata librat do në zemën edhe do kënë mirë, diko që i blenë edhe këtë nërë kërë heshin në banes, i blenëshin me komplete, o konë vepra ne, vepra dy të plët autorve edhe mushin qashtu vendin, po sa ma shumë emblema mirë se kërë janë fëmit në prezencë të librit, normalisht edhe gjasat rritën që kanë me e ledzu ato. Qka për dominon literaturë të fëmijës, të pëthëm poezia, proza? Po, dhe me thonë nuk është, s'ka libra kurikular, libra shkollor, po ka ma shumë tregime, pralla, poezi, e kështu më rrallë. Po, dhe ishta me përmenë se jemi të e bo një farë si moto, se fëmijët janë shumë të ambël, po shiju nuk i lagë. Kështu që une po iftoj krejt me arë sot, se këm pas kontakte me shkolla që kanë thonë, o, kamera, shiju të premëtën. Po, shiju nuk është... Po, shiju nuk është që... Nuk i shkrim. Edhe pse tomël janë, edhe jena mundu me qenë edhe na tomël, po nuk në shkrim. Shiju, nuk përduket që ka me pas shumë treshura në Prishtinë, do përdojnë qytete tjera përduket që sot ka ma shumë, po jo që atë shumë në Prishtinë. Mirë, përveç që kësaj, veç për fund në të rego dhe diçka për punën e, për ETEJ-en, qëka ka për ETEJ-a këto ditë? Përveç festivalit, të më dhënë, saj për këtë fushës e arsimit, se meri në shumë e fushën e arsimit. Po, qëta është për momentin jemi kështu full time, overtime me festival. Mirë po, ditëve të kalume, e kemi dërzu peticionin për shpëtimin e arsimit, bashkë me 14 organizatë. A arritët numrin e nëshkrimeve, se kemi folë ma erët për këto, o do është më arritë një numrin e nëshkrimeve, peticioni për shpëtimin e arsimit. Në tërgëm pi, ka të shkurta për shka ke peticioni? Për kërkesa ke? Po, nëshkrime, duhet me qenë 10.000 nëshkrime. Na e kemi te i kaluat. Po, shumë. Janë bo 12.526, nësë të zgabaj. Edhe peticioni ka 3 kërkesa për kuvendin e Kosovës. E para është mi ofru mësimdhansve të Kosovës penzionim të parakoshëm edhe të vullnetëshëm për moshës 55-jeqare. E dyta është me bo riorganizim të shkollave, cilat i kanë ma pak se 60 nëzansa. Kjo është për zonat rurale të Kosovës, ku ka shkolla me... Që u bojë madhe që i kundrështajshin qëndronit, kastratit në komunën e Kamenicës, pse për të mënaj mshelë shkollat, a i vëzhdoj këtë më thonë me bo ma mirë për nëzansa. Na kemi maru shkolla për nëzansa që nuk i kemi ma. Para 10 vjetëve, Kosova i ka pas dikon 120.000 nëzansa ma shumë se sot. Po, po. Dhe me thonë, kemi maru shkolla për nëzansa që si janë ma. Po. Edhe pika e tretë është me bo vlerësim në baza vjetore të performansës të krejtë mësim dansave të Kosovës. Oke. E që do zbashku se do në heqë? Po, vishë është e domazdoshme për me pase ku jemi të ngecë. Po, po. Na testi PISA, që e dini edhe ju, Kosova ka dali para fundit në botë. Po. Do me thonë, kjo nuk është rezultat i knasëshëm për kërkën. Po. E shojmë që
për pas kësaj ka dhe shumë hullumtime, raporte që tregojnë që arsimin Kosovë nuk është në regullë. Të më thonë, peticioni o arritë, kuvendis ka qare, po është shqyrtu kërkesat edhe me këshyre dhe Ministri Arsimit me punun, të më thonë, listri... Kryetari kuvendit e ka pritë peticionin. Okej. Kështu e kemi dërgu, e kemi bo një ceremoni të... Mirë, mu edhe mu më patë qudit atërë dëmë dhënë që u patë nëqu do komuna, u patë nëqu në fshatrat e komunës Kamenicës, dëmë dhënë me pa drejt për mendim temin, për kunder planit të qëndronit që mi bo, mi bashku disa shkolla që në zansat me pas një, me pas një shok në klasë, se ma letë mësot, kur jënë ma shumë veta, jo një mësos edhe një në zonës aty mrena, po jënë që do, që shto, dhe më thonë, kam pas kundërshime, po besoj që tash, edhe tash mundët më smendodhë, po kryesoria hapi mirë është peticioni që ka rritë në kuvend. Që agenda për sot të akshyrim shumë shpejt, për festivalin e dhe panajirin e librit për fëmi, dhe më thonë, e kemi registrimin falas në bibliotekë në ora 10 më nxes, në Hifzit Sulimani, në ora 10 gjithashtu ka bashkëpisedim për artin dhe librat, aktivitet edukativ robotik për fëmi, 11, 12 lidhja shkronjave pa prekur linja, aktivitet rekreativ, lojra psikosociale, arka e fshehur, aktivitet edukativ edhe robotet ledzojnë, interesant, në ora 3, program muzikor dhe shfaqje baletit, baletit kurse në ora 4, eksplorimi i anës fizike të teknologjis, aktivitet rekreativ dhe edukativ i cili mundësohet nga J-Coders. Shikus të dashtu, në ketë këto i gjeni edhe të ETA në Facebook. Zjarë, falinderit shumë. Për këtë këto informata, për në vjen shumë mirë që e këni arrit numërin e peticionit, se kur erdhët atë dit, ke nërdhët mi edhe bashtasht, nështë mësë nuk pe arim, shpesoj që ndikojmë pak edhe me intervjistën që e patëm na, po shpesojmë që arsimi veç përmisohet me organizata si jo. E tash, shikus do.